Demokratike Zyrtare dhe Zoti Bardhi në Twitter ka këtë reagim. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka detyrim ligjor të shprehet menjëherë për kërkesën e PD-s për regjistrim. Zvarritja që ai po bën, pra Celibashi, është e palishme, është e papranueshme, ai kishte detyrimin të merrte vendimin të shtunën në orën 10, thekson Gazmend Bardhi. Po. Un mendoja kur the se ai përgjigjëm tash si fjala për Flamunokën, them të drejtën. Tani kanë qenë dy sekretar përgjithshëm që ne i kemi prezantuar të dy, por pas vendimit të apelit, zoti Sheu, shiko, ka një sekretar ligjërishtës Gazmend Bardhi. Edhe ai vendim nuk është bardhur akoma, se kemi parë shkruar. Ma japin shkruar, të shohim mirë. Çfarë do ketë bërë? Çfarë bukurish ka atje brenda? Se kemi parë. Pra, ai nuk ekziston akoma, sipas ligjit, ai akoma nuk është. Duhet të ishte zbardhur sipas ligjit. Edhe këtu është problemi i madh i Komisionit Qendror Zgjedhjeve, që po vepron me vendime mediatike. Me njoftime mediatike. Ja, dispozitivi ka dalë, nuk është zbardhur. Por vendimi hyn në fuqi kur zbardhet. Kur çohet i zbardhur. Pra këto është çështja. Pra kemi të bëjmë të gjithë me një lojë, me një komplot do thoja. Është një ky është një komplot, duhet të jemi shumë të qartë, një skenim, veprim për të nxjerrë jashtë zgjedhjeve opozitën shqiptare. Për bërë që opozita mos futet në zgjedhje. Por gabojën kushdo që e bën këtë gjë. Edhe jo, ju do futeni, ata kanë probleme, ju jeni në rregull. Ju do futeni në koalicion. Ne do të hynim, ne do të hyshim. Nuk është se ju bllokon njerëj. Jo, ne do të hynim me siglën e PD-s, me emrin ton, me gjë e mbyllur, sepse është mbyllur çështja. Dhe çdo gjë është e qartë në të gjitha aktivitetet që ne kemi bërë, ku janë dokumentuar çdo gjë me emra, me mbiemra, me kartë identiteti, me numër telefonash pjesëmarrësve. Dhe çdo gjë është ndjekur konform statutit. Pra atu kemi të bëjmë një komplot për të lënë Partinë Demokratike jashtë zgjedhjeve dhe të dëmtuar opozitën shqiptare, por gabojën rënd, ja po ja them të gjë. Sado të veproj sultani, sado të japi urdhër të lëvizë patricën e tij më poshtë, se ka patrica apo ja, ti di kur janë patricë. Kush është patrica në këtë rast? Po krye patrica është një, siç është një atje në grup parlamentar, një Ali si ka emrin. Ja, tani mos ai është krye patrica, se tash ai shërben, tash mos gënjejmë kot, se tash zoti përmendë. Megjithatë, të lutem, zoti Sheu, ne kemi dy vendimarrje, një të Celibashit dhe një të Kastit që thonë të njëjtën gjë. Pra këtu nuk ka dilema. Do ta zgjidhen, do ta zgjidhen. Thonë që Berisha nuk mund të jetë kryetar i PD-s. Është tëra një teatër që po ndiqet këtu për të penalizuar Partinë Demokratike, se ka një partë demokratike që ka kryetar Berishën, s'ka tjetër. Dhe gjitha kjo është një lojë që po bëhet në këto momente. Pastaj bëjnë këto teatralitetet, jo japin, do të japin më vonë atyre për drejtën për të futur, mos e mërzit, do të japin. Mos ki asnjë iluzion për të gjë, do t'ja japin. Do japi kolegji, po si janë tjerët. Mos e unë di këtë punë, është gjithë një skenar, një para përgatitur dhe një diçka e koordinuar midis sultanit dhe atyre patrisjeve të tij atje. Pra, kjo është e sigurt. Që do thotë, nëse ju jeni të bindur që PD-n do ta fusë në zgjedhje. Ali Bej, ju jeni e keni marrë masat për shkuar koalicion apo? Sepse PD-ja pak për padyshim, sepse jemi PD-ja. Dhe PD-ja do futet në zgjedhje. Kjo është e përfunduar. Ka një emër koalicioni zoti? Në bazë të vendimit, mund ta zbuloni sot? Në bazë të vendimit Këshillit Kombëtar në koalicion. Me detajet e koalicionit do t'i japi padyshim Berisha, kryesisht për Partinë Demokratike. Shumë shpejt, kur të jenë përfunduar dhe të jenë bërë, por koalicioni është i fiksuar, ja po të them të gjohën. Koalicioni pa dyshim në skeletin e ti të madhë është i fiksuar, është i mbaruar. Detajet do të ju ipen dhe element teknik do të ju ipen. është një koalicion shumë solid, jashtë zëvni serios, imponus, impresionus, do thua e më shumë. Dhe që është koalicioni fitores dhe do zgjedhë në këto zgjedhje administrative. Pra, sa do të lojnë atë bëjnë, sa do të rojë të Berama me patricën e tij, a patricat e tij, ajo është e dështuar kjo gjë. Për demokratike të vitit të zgjedhjeve me koalicion, me koalicion e përgatitur mirë.